54. Na shiko, dytë tuat dhe dytë miat, 4 kemi. Po, tamam, tamam. Pastaj, pse na shajnë, karamelja mbahet ngoj, ose pema me kokra gjuhet, e? Nuk dash po na mbajnë ngoj, dash na kanë sharë. Pi pra, në tim metaforik. Ja pyesim Rezi njërë, si është Rezi, mirë mëngjes. Vë përshëndet të dyja vlej. Kjo e karamelës. Kjo ka shumë rëndësi. Dhe pema që ka kokra goditë të në. E qartë, e qartë. Jemi edhe ne jemi më të mirët. Absolutisht, që jemi më të mirë, të da themi me zëtë lartë. O, Rezi, do ishte vap, sot, kam digjurë. Do filloj vapa dhe... Do filloj vapa dhe zë ndaloj më. Ska, ku të shkoj. Do ndaloj, do ndaloj. Do ndaloj, prap... Në shtator, të torë. Prap, në qërëshorë. Do kemi një vapë të nëzëllë. Vesë përlaj me të këshia në vjenë. Mi mirë, bërë mirë që e thyën herë pasere, se të ndurohet dhe betë në vapë. Barometer, është edhe jeta. Nga ngritje, ullje stacionare, rëci ka që ne të mos zbresi. Unë e di ndryshe këtë që ti theme barometrin, po të da theme jashtë kamerave pastaj. Si është, si është jeta. Pas kamerave direkt do të më duash. Të vazhdojmë me shikuesit. Faleminderit, një përshëndetje dhe për të gjithë ju shikues të televizionit publik shqiptar, jemi në kanalin e parë për të informuar si do të vijojnë pushtet sot në ditën e fundit të pranverës, por dhe si do të nisë vera meteorologjike, jo vetëm në vendin tonë, por edhe në rajon në Kosovë dhe një vështrim në kontinentin e vjetër europian. Tashmë anticikloni afrikan është në gjerësitë e ulta të Mesdheut, por gradualisht nga dita e nesërme në vijim do të ketë një rritje graduale dhe pritet ditë e para të kemi temperatura shumë të larta. Por edhe dita e sotme, tashmë mbetet në influencën e masë vajrore më të freskëta nga pjesa e Europës veriore dhe sot mëngjesi ka qenë më i freskët, ka pranit të vranësirave në jug të vendit. Gjatë ditës parashikohet të mbetet në moti qëndrueshëm në pjesën më të madhe të teritorisë Shqipërisë, por zona e Shkodrës dhe skajit verior, sërish në mesditë do të ketë zhvillime të vranësirave dhe nuk përjashtohet rreshje të izoluara në skajet më verior. Temperaturat në mëngjes janë regjistruar 11 deri në 18 gradë në Bregdet, gjatë ditës do të kemi një rritje graduale, gradualisht do të rikthehen në vlera relativisht e larta. Veri i vendit do të mbetet rreth 27 gradë në zonën e Korçës, ndërsa Bregdeti dhe zona qendrore sot do të rikthehet rreth 30-31 gradë Celsius. Ndërsa Kosova vjen të ketë një paqëndrueshmëri, pra pranvera do të mbyllet me moto paqëndrueshëm. Mëngjesi ka patur vranësira, gjatë ditës vranësira do të pasohen nga stui pjesërisht në zonën e Prishtinës dhe në rrethinat e saj. Në mbrëmje sërish rikthehet stabiliteti. Temperaturat në Kosovë në mëngjes janë regjistruar rreth 14 gradë vlera me lartë, gjatë ditës do t'je 25, maksimumi 29-30 gradë. Ndërsa vera meteorologjike, pra nesër një qershor, pritet të rikthehet stabiliteti në të gjithë vendin, presioni lartë do t'jetë prezent, por dhe hyrja graduale e masa vajrore nga Mesdheu, do t'kemi një motë të kthjellët. Falni, në mëngjesit dhe gjatë ditës, vranësira do t'mbete në zonën e Kuksit dhe për gjatë luginave, temperatura do të kenë një rritje të konsiderueshme në mesditë, mbetet gradualisht, pra do të krijojë një dy përthama të masës ajrore më të nxehtë në zonën qendrore dhe termometri, pra mërkuri, termometri maksimal do të ngjitet rreth 28-30 gradë në veri deri në 32-33 gradë është vlera e lartë kur termometri shënon 33 gradë, do të thotë atenta, është temperaturë e lartë, do të kemi kujdes le të themi, por do të jetë ndihemi sërish ditë pas dite, do të jetë ditët më të nxehta deri në datën 5-6, pra kjo fundjavë e parë. Dhe këto ditë do të jenë me temperatura shumë të larta. Pra këtë fundjavë e garantoj për plazh. Del garant, ëh? Del garant. Ta shkruaj. Jo, mos kemi kohë të fundjavë për ti në plazh, të lutem, se kemi shfaqje. Unë jo, ndej një korrik, s'kam ku shkoj, po. Të gjithë. Mbas datës një korrik me kismet zotit. Po, deri në fund korriku të gjithë ne kemi të limituar këto. Pra, kjo fundjavë ka plazh e shkruajmë. Me garanci. Me garanci. Vëri dhe e vulën e thadët një. E mban përgjegjësi për këtë. Se ndryshon, njërë ndodhë që të ndryshojnë në rrugës. Jam shumë dhe akord, atmosfera ndryshon, por të pak të në unë do flasë me fakte, do them, kështu më rezulton, se qëpar ga boj, se qëpar një element. Mirë, Rezinet, falenderojmë shumë për punën tënde që bënë gjithë mëngjes, emisionim mëngjes. Falenderit, gjithashtu. E, more, Flori, shumë ngjarje, shumë informacione kemi marrë sotë. Si arritëm të absorbojmë njërë? E qarë, jo, nuk e di, dhe më thënë, ta fillosh mëngjesin me kaj shumë lajme. Me rritëm, me super rritëm, po pritë, se nuk janë vetëm kaqë. Ka akoma? Ua, si jo.
Mendova se e mbyllëm, Elen. Po jo, më nuk e mbyllëm, Re Flori. Shikon, ne dëgjuam titujt kryesor, pam se çfarë ndodh me bursën, pam çfarë ndodh me parashikimet e ndryshme. Yjore, pijore. Morën përgjigjet e qytetarëve për sondazhet, sidomos për zhvillimet politike, po nuk janë të vetmet në fakt. Gazetarët tan kujdesen që të mos i shpërtoj asnjë informacion. Ndaj, në Mirëmëngjes Shqipëri përgatisë një blok kronikash informacionesh të ngjarjeve të fundit në vendin tonë.